a lejo të vënohet namazi i jacisë. Te hadithet e Bukhariu dhe Muslimit, kanë ardhur hadithet ndryshme pra, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka quajtur namazin më të mirë kur falet në fillim të kohës vet. Por këto namaze që janë më të mira nëse vape, nëse falen në fillim të kohës, pra më njëherë masi thirret ezani, falen sunetet dhe falet dhe namazi, kemi namazin e sabahut, namazin e drekës, namazin e ikindis dhe namazin e akshamit. Kurse për namazin e jacisë ka hadithe të tjera që përjashtohet me këto namaze. Dhe namazi ose koha më e mirë e jacisë është të vënohet më shumë. Në një hadith tjetër thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ila nisfi lejli deri në gjysmën e natës. Madhe një rivajet thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sikur mos t'i rëndoja njerëzit, mos ta rëndoja ummetin tim, do ta vonoja thot jacisë deri në gjysmën e natës. Por është tregu tolerant, është tregu dashamirës, është treguar i mëshirshëm pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sepse ai vet nuk e kishte problem që ta vononte. Do flente më pak, do qohi për saba, ishte i përkushtu me adhurime. Kurse njerëzit tjerë donin të ktheheshin në shtëpijat e tyre, sidomos sot për shembull kur njerëzit çon në mëngjes dhe do shkojnë në punë. Andaj edhe pse është më e preferueshme të vonohet jacia, atëherë vet pejgamberi alayhi salatu selam nuk e ka vonu, por dilte dhe shikonte nëse njerëzit ishin mbledhur, i jepte urdhër Bilalit radiallahu anhu të jepte ikametin dhe pastaj futej imam për njerëzit. Nëse ti nuk e fal namazin e jacisë, për shembull ti iku me xhamat, nuk e falet dot në xhami me xhamat ose në ndonjë vend tjetër me xhamat, atëherë ti je i lirë. Mund ta falësh më një herë ose mund ta vonosh më shumë nëse nuk e ke problem vonesën, gjumin dhe zgjuarjen në mëngjes për namazin e sabahut. Pra është më e preferueshme namazi i jacisë të vonohet.